sakrificë do në të thotë dashuri për kushtim ndaj krijuesit ton. Duke kultivuar dashurin, duke shprehur për kushtimin ton, ne në fakt në çdo çast sakrifikojmë diçka nga vetja, por ama nga ana tjetër përfitojmë devotshmërinë. Nuk ka gjë më të madhe se të jesh i devotshëm. Kjo do të thotë që i je nënshtruar rregullave dhe principeve të vëna nga ana e krijuesit tënd. Kjo do të thotë se ka arritur kënaqësinë e krijuesit tënd. Pra, edhe kurbani si ritual, si akt fetar, është produkt i një premtimi të sinqertë e një dashurie të madhe të shprehur nga Zoti ndaj Zotit të gjithë mëshirëshëm. Dashuria dhe devotshmëria janë ato të cilat i kërkon krijuesi nga ne, sepse vetëm me dashuri e devotshmëri ne përmbushim misionin tonë në këtë botë dhe në këtë jetë.